më mbytën. Plasin. Ua. Kam gjithë shpinë kundra, vlla. Nuk e di si i mbaj. Po rezistoj dot më. Po. Sfida për njeriun, çfarë të bëjmë? Do i kalojmë. Do të fjalë apo? Mu Miro, për momentin më ke në krah. Faleminderit. Pastaj, normalisht, ti do fitosh vetë, unë du me fitu vetë. Faleminderit. Faleminderit. Nesër unë du sa më shumë të kem krah se është situatë shumë e vështirë. Nëse është kundra meje, nëse është pro meje, prapë në krah se mirë është për të gjithë. Por ti nesër nuk del. Ha? Nuk del nesër. Vetëm thjesht do kesh shumë debate të forta. Pa, ajo është po burrë, unë atë qaj hallë burrë. S'del nesër, s'del, ta them unë. Po unë ndjej kështu 100%. Për punë me dal ti këtu ka të prish lojë kam dal. Ta them unë. Unë po ka e ndjen më burrë, nejta 4 ditë jashtë shtëpisë o burrë, gjumë, shtëpia o vlla. Gjumë, totalisht gjumë, se ma kanë thonë. Ma thonë dhe të darka tani. Ishim sikur ishim në fshat, në kamp, edhe së gjithë secili në vetë. Ne jetëm tani këtu ne. Ha. Tu qesh. Ke në jori në bë meme është gallata. Po pra. Gallata është Po pra, gallata. Kjo lojë nuk do gallata. E di? Kjo do atë që u bë këtu në drekë, është, se pe që u bë në drekë këtu, o mik. I do të gjitha nga i qitë. Pa tjetër, pa atë drekës e do. O vlla, se njerëzit nuk duan vetëm, nuk shohin portokallin, o burr. Pa. Nuk është emision humori ky, o shpirt. E di. Kjo emision nervash. Emision humori, të bëj unë humor me stinën vlla që nuk e di. Me batuta flasën se ja dim njëri tjetrit. Po, Bëj me ty, me të gjithë, s'është problem, ë, po me stinën e kam. Batutet tona që kena jashtë më po. Po pra.